Çfarë ndodh në këto momente? Lidhem me kolegun Albert Proja për të tjera detaje. Përshëndetje Albert. Përshëndetje Ermela. Atëherë, si është situata në qytetin e Krujës? Sa problematike është ajo? Situata në qytetin e Krujës vijon të jetë problematike për sa i përket raportimeve të numrit të banesave të dëmtuara. Si që thatë dhe ju, i gjithë qyteti Krujës ka në total 106 pallate, 25 për cilve janë shpallur të pabanueshëm totalisht ose pjesërisht. Disa grupe ekspertësh kanë rifiluar punën për vlerësimin e këtyre dëmeve në qytetin e Krujës. Disa prej pallateve janë shpallur totalisht të pabanueshëm, disa të tjerë janë shpallur pjesërisht të pabanueshëm, ndërsa disa të tjerë janë shënuar me jeshile, pasi në bazë të ngjyrave përcaktohet edhe rrezikshmëria që kanë këto godina. Shkalla e rrezikshmërisë, po. Po, shkalla e rrezikshmërisë. Duhet të thënë Armela se shumica këtyre banorëve të cilët janë të pastre, janë akomoduar në dy palestrat e qytetit, madje edhe në disa hotele të cilët janë shpallur të sigurt nga ana e grupeve të vlerësimit. Fatmirësisht, nuk raportohet për mungesa në ushqime apo veshmbathje, situata po menaxhohet në mënyrë të drejtë dhe të rregullt. Por problematike që ndron është situata në Fushkruj dhe fshatrat për rreth, pasi atje raportohet për mungesat shumëta në çadra dhe në ushqime. Janë disa grupe vullnetarësh të cilët po mundohen më aq sa munden me ndihmë në ushqime dhe veshmbathje, por raportohet për mungesat shumëta. Mungesa të shumë të apra përse përket ndimave të banorve. Këta të fundit dhe ata që kanë marrë ndima, kanë marrë nga njësit administrative më shumë apo nga shoqatat bamirëse, sepse duhet teksuar që ka pasur disa mënyra për shpërndarjen e ndimave. Duhet thënë se një rol të madhë në furnizimin me ndima kanë kryer shoqatat. Janë disa shoqatat dhe disa personat shoqërisë civile cilët përbëjnë një punë shumë domethënëse, madje një punë heroike në furnizimin me ushqimet e këtyre banorëve të prekur nga kjo fatkeqësi. Shumë prej këtyre shoqatave vinë në mënyrë individuale, por kanë si pikë referimi personat të cilët janë të dërguar nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit dhe nga disa individ shoqërisë civile si Aulon Kalaja e tjerë. Këto po bëjnë një punë mjaft heroike në furnizimin me ushqime. Për kësaj, ka pasur disa banorë që edhe në komunikim telefonik, po edhe në intervista që ti ke mundur të marrësh nga terreni, kanë deklaruar që vijojnë të qëndrojnë në banesat e tyre që kanë pësuar dëmtime të konsiderueshme në kushtet kur askush s'ka shkuar për të verifikuar dëmet e tyre dhe në kushtet kur nuk kanë se ku të kalojnë netët. Flas këtu jo vetëm për qytetin e Krujës, por edhe për teksaj në gjithë zonën që ti mbulon. Ka pasur një ndryshim të situatës për gjatë natës kaluar, kujtojmë temperaturat kanë qënë edhe më të ulta. Armela, fatkeqësisht, kjo është një problematikë mjaft domethënëse, jo vetëm në rrethin e Krujës, por edhe në Kurbin. Shumë prej banorëve banesat e cilve kanë dalë jashtë përdorimit, nuk pranojnë të largohen nga banesat e tyre, pasi kanë frikë nga vjedhjet, kanë frikë nga plaçkitjet. Disa prej tyre vijojnë të qëndrojnë në për banesat e tyre, disa tjerë në për makina poshtë pallateve, apo poshtë banesave në oborët e banesave të tyre dhe nuk pranojnë të largohen. Pastaj ka dhe disa tjerë të cilët nuk pranojnë të futen në për banesa, edhe pse banesat e tyre janë shpallura të sigurta. Janë abstrakte disa gjëra. E qartë, do të shohim, do të kemi rastin që të shohim dhe të raportojmë sot, të falenderoj madje për gjithë raportimin që ke bërë gjatë gjithë tyre ditëve, të gjitha problematikat dhe si do të jetë situata sot, si në qytetin e Krujës, në fshatrat e Fushkurës, kujtojmë janë disa të prekura, kujtojmë dhe njërë cilat janë zonat që ku regjistrohen sinjalizimet, më shumë sinjalizime pra për godina të dëmtuara. Përveç të ma në skugjendja është apokaliptike, një numër i madhë raportimesh për dëmtime ka dhe në qytetin e Krujës, ku vetëm në qytetin e Krujës, si që theksojmë dhe më parë, janë 25 palate, po, janë 25 palate dhe janë rrëth 1.000 shtëpi banimit të cilat raportohet për dëmë serioze. Dekord, përveç qytetin e Krujës, që kemi përcjellë të dëna, në fshatrat për rreth, qëfar bëhet, si është situata?
Gjithashtu, situata problematike është edhe në qytetin e Fushkues, ku ka disa pallate, janë 6-7 prej tyre, cilët janë dëmtuar rënd, dhe në Janë të këto gjithë... kryesisht pallate ndjesit në presë, janë kryesisht pallate të vjetra apo të reja? Jo, është për të çuditur fakti, Armela, se problematikat më të mëdha janë shfaqur në pallatet e ndërtim pas 90-s. Pallatet e pallate reja, shfaqur... relativisht, aha. Po, pallatet e reja kanë shfaqur mjaft problematika serioze për sa i përket dëmtimeve. Problematikat shumëta ka dhe në njësinë administrative të Bubçit, ku dhe atje ka me 10 shtëpi banimi të cilat janë dëmtuar seriozisht. Por fatkeqësisë natyrore nuk i kanë shpëtuar dhe gjithë fshatrat e qytetit Fushkrujës, përfshi këtu Borizanën, Dervenin, Luzin, Niklen e tjerë. Në gjitha fshatrat e rrethit Krujës raportohet për 10 shtëpi të dëmtuar nga tërmeti. Gjithashtu, Armela, duhet të theksojmë se problematik shumë e madhe është edhe njësia administrative e Ishpit, që kufizohet në rrethin e Krujës. Dhe atje gjendja është skandaloze, pasi janë me qindra shtëpi banimit dala jashtë përdorimit. Ne disa për tyre i kemi vizituar vetë, gjendja dhe atje është tepër skandaloze, pasi atje shumë banor raportojnë se nuk ka shkuar njëri të shoh apo të qoj qoftë dhe një pako makarona. Dhe te këto situata, te këto histori do të fokusohemi edhe sot. Falenderoj Albert për gjitha detajet e përcjella në këtë raportim. Faleminderit shumë.